No, no, no. U zemra, unë të dua, të kam motër. Unë që kur të pash që po kaloja ande nga Lungomarja, thash me vete, hu, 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 dhe qallë ty e vendosa, e vulosa, e firmosa, e dreqosa, unë të marr ty o marr malet, moj. Da jo, na them në qënë ore, na mblisa njerëz se do bëjmë festë të madhe, ore, do martonem, ore, do martonem. Urdhro, si më the, moj, s'më ke kthyer përgjigje akoma. Hu, hu, a, po shpërndava ftesat e dasmës, motra, kam harruar kjo muhabet tani, mos më turpro me dajon. Bedje. Atë zonjë. Apo vjen me mua busha t'i shuj krejt. Një gjo, goce. Kom pa ke pazari i ri. Qifsha, qifsha, me ti katina këti vërdaj. A bohet me maknëq shpirtin e me unë natarun e dy e në ishalla për plakën e bashkë më jau. Unë kom momën e tatën në shtëpi. Kom i dyqon ke pazari i ri. Kom dyqonin ke Silvia e Usta Murat. Kom në i copë tokë aty ke në të kaqet, mes Tiranës, ma kanë kërku dhe për pallat. Bohet e? Qik po du. Që baba, që mama, që haxha, që daja, që krejt fare fisi, që fare fisi tjetër, që nundaja, që bab gjyshi, që unë. Apo donë me në marrë krejta? U martojmë bashkë. E, o ta bëjmë dasën për gjysëm. E gjysma ti e gjysma tunë. Mirë mo? Mo llojise me të tatë. E, më Lali, që po ben me? Unë vetëm ti vendu, në lidhemi bashkë me, dalim gjira në la lulishtja. E, zbet me, unë me modi.